Si çdo vit, mijëra qytetarë të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë kanë nisur pelegrinazhin në Malin e Tomorrit, një festë e rëndësishme kjo në kalendarin e komunitetit Bektashi. Kryegjyshata botërore ka hapur dy herë te qendra e Kulmakut, ku përqendrohen të gjitha rritet dhe faljet e festës. E kulmi i festimeve është data 22 gusht. Jetojmë në Amerikë, kemi ardhur për një kurban, Kastil në fakt me të drejtën, për të bërë një kurban, për një dëshirë më të mirë, e në si vendi shenjtë që e kemi këtu me këtë vendin tonë, të bukur, të mrekullueshëm në Shqipëri. Vitin e kaluar te qytetja e Kulmakut është vizituar nga 300 mijë qytetarë, për këtë arsye, Drejtoria e Policisë së Beratit në bashkëpunim me Komisariatet Kuçov, Skrapar dhe Turës Vajgurore kanë marrë masa që të mos ketë asnjë problem gjatë pelegrinazhit në Malin e Tomorrit. Tek i plan masash është mbajtur parasysh edhe bashkëpunimi me pushtetin vendor, duke na siguruar zjarfikset, ambulancat, me qëllim që çdo gjë të jetë në shërbim të pelegrinazhit që do vinë këtë mal. Vëmendja më e madhe e policisë do të fokusohet tek respektimi rregullave të qarkullimit rrugor për të shmangur çdo aksident.